Polemika thonë po si. Ishte polemika se ku hinje ku dul Olsi. Hinja nisi me emna tash. Ajo Eminja dhe Abdullahi, baba dhe nona Muhammedit Aleyhisselam, janë emna arab, nuk janë emna musliman. Qysh është edhe emni Muhammed? Fillimisht. Edhe nuk ban mi përzi pjesën kulturore, emnimet me pjesën fetare. Edhe, po aty është krejt për tej pranushmëris, mu përdor gelne, unë nuk, është për mu është e pa kuptushme që është mundet mu stërkesh gelneri në këtë nivel edhe të tjeret edhe Andersoni mu spjegu, po e kuptaj, se bat me tendinë, se Zoti Azegjiu... Se tendinë? Po se bat me tendinë, se Zoti Azegjiu s'ka shku në, që është me dhonë në Gjeda, të Arabi Saudite, po ka shku në Kanot. Edhe mu paskon qash mirë dhe qash bukur dhe qash let, qash liberale, ka 2 vite që në Kuala Lumpur, po. Po de, po Kuala Lumpur ka shku Malezia, me gjitha ta pet një vend pak ma liberale, ma i hapun, për me mujtë mi shprej këto opinionet e veta. Shko në Gjeda dhe tani e shofëm shka bojmë. Adin si ata, shko Isisi aty në Siri, i ka ta në Gjermani, te këta jo fetaret. Se se këshin Arabi Saudite. Pra ndaj, Zoti Azegji, me gjithë respektin, këj ka drejt na e nga këtu në pjesën se na e kena qështat këj përdori Zotin Mekuli shkrimtarit të shumë në mirë. Qëndrimet si ke parë, se ne folëm prej Skënderbeut e tutje. Qëndrime tipiket, një komplotisti pa kurfar baze shkencore që tutet edhe pihijes vetë. Pse? Sepse ku ti del gjesh kastrioti i biri gjonit që kom Bizantin. E ku të ma përzin me Stalinin aty edhe me Enver Hoxhën, e munohet dishka me shpik aty, kishi përfoli meqëm, se i kënë kry do doktoratura në aty, edhe jam përndritur shpirtnisht, edhe ju një farë konstruksioni që ju pas kanë bo, do, e pas ki po, komtarizmen e nacionalizmen mas shqiptarve, edhe ata të pacen, atër unë besoj kushtrim që mirë ke bo që ki dhirë Olsin këtu. Politiko është tribune... Po shka me i bo, po mirë bo, shqyqyr që jena kështu, ka do është perenia. Po. Allahu është i madhë, veç një është. Ajta e për dhe këtë mundësi, mu bo horë vetë, se na e në kretë gjynaqarë këtu, kretë haram bojna. Si puna ullësi që ka orë këtu, tash me na qitë hisyve, me na folë për kësi, këto janë gjepora, këto janë këtë. Qka? Këtë tonë është pi filimit, kër janë nisi me emna, emni, kjo emni aj, Skënderbeu. Po, pjestarë të familjes që i përmendi emrat, ashtu është? Po, emni, po, në të dhash edhe Eminën, edhe Abdullajnë, babën, edhe nonën e Muhammedit Aleyhisselam, pejgamberit tonë, temin, si musliman, elhamdulillah. Po? A është temën arab, nuk është temën musliman. Shka ta shka pibika që Muhammedi Aleyhisselam, ma se ko emni në Arab, e se ko musliman, s'ko ka muslimana, si pas teoris Olcit. Pra ndaj është si teori edhe shkencore. Ta shka dim bishtat, mujna min gjitë na si Olci. Me përdor që në gjuhën angleze, ma si Olci është edhe shtetas kanadez, në gjuhën angleze fallacy. Me indërtu këto pseudo-argumentet, pseudo-faktet në relacion qysh na i ka na neve, qysh kena qeft na me shku edhe me ndërtu që i paskun pas nga tedhet e fiu kryeministra në Perandorin Osmane, gjysma pas kanë qenë shqiptar. Ak ne para prakisht manipulon me faktun që atër s'ka pas identitet komtar. E qysh ko kanë kona ta shqiptar, kur para prakisht s'pas ka pas identitet shqiptar. Fillimisht, këto është gabimi shkencor. Këto është, jo gabimi, kjo është ngulitje që su ne kalon as provimin fillestar në identitetin e historisë shkenca politike. E para, e dyta është nga ta kryeministra në Perandorin Osmane. Edhe shkenstari maj vogël, a i maj padituni, që su ne meras gjashe për një hurim bi Perandorin Osmane, e din që kryeministri respektivisht Sadri Azemi, Sadri Azemi, po? Nuk ka ken a i që ka vendos, ka qenë veziri. Sadri Azemi u ko një farë burokrati, teknokrati, si puna Borelit. Shka po thujnë ta babalar që une jam a i që implementoj. Sadri Azemi, ndërsa veziri ka kenaj, edhe manipulimi me faktin që ata bashi buzukët në krye me Mehmet Ali Pashën, që pas kanë themelu Perandorin në Egjipt,
shqiptare e ky Coca-Cola në Aleppo, e në Palestine, po atje në Tokyo, po mirë boll, çka po na kryn ajo pun tash. Okej, okay, Olsi, po të përgjigjet? Je shumë person interesant. Falenderoj shumë. Falenderoj për komentet, shumë interesante. Mosin e personalizime, sepse... Po, Olsi? Nuk